7 ditë super oferta ju presin në të gjithë rjetin Altmarket. Mixer First Austria 1599 lek, Grierse Fuego 1999 lek, Hekur Fuego 2099 lek, Letër e lagur Happy 66 fije, 2 copë 120 lek, Philadelphia 175 gram 239 lek, Arla Feta Gouda, Emmental, Cheddar, Mozzarella 199 lek, Fix Pariza Toast 189 lek, Qofte EHV 3 cop 50 lek, Piadina Roberto 129 lek, Novi Chocolat Melajthi Super Shmim 149 lek, Faner Lëng Frutash 2 liter 199 lek. Nxitoni të përfitoni dhe të kurseni deri më datë 1 prill. Alp Market, gjithçka për ju.